dhe shironi që të keni banesë super luksoze në Ulqin me pamjen nga deti. Kompania ndërtimit Mastering është kompani prestigjioze. Ne mbetemi të njëjtit me të njëjtat parime mbi të cilat u themelua kompania jonë, duke ofruar shërbime superiore për klientët tam, duke vendosur sigurinë në rend të parë. Gjendemi në Pinjesh, tek pylli i Pishave, Ulqin.